Protesta 27 janarit në fakt unë nuk e shoh si një protestë që po e bën opozita me qeverinë, por një protestë e cila vjen nga qytetarët dhe që qytetarët po e bëjnë ndaj qeverisë. Ja, regjia propozon pikërisht atë skenën e asaj goditjes që psuat në parlament, shumë e shumtuar. Okej, faleminderit. Gjithsesi ajo është një situatë që u komentua mjaftueshëm, besoj edhe më ka lënë një shije të keqe. Jo, po ne presim se do ndodhe me 27 janar dhe prandaj kemi këtë lloj ankthi, po. Megjithatë po thoja që protesta 27 janarit nuk është një protestë thjesht e vetëm e opozitës ndaj qeverisë për të parë nëse kanë humbur kanalet e komunikimit apo gjetjes gjuhës për bashkët, por është një protestë e qytetarëve, e ardhur nga shpirti, besoj, për të gjithë ato që po ndodhin në Shqipëri dhe që po e bën Shqipërinë një vend të pabanueshëm. Është një protestë që bëhet ndaj bukës që mungon përditë në tryezat e shqiptarëve. Edhe nuk ka nevojë t'ju rikujtoj unë që gjithandej nëpër institucionet që bëjnë statistika thuhet që një pjesë e mirë e shqiptarëve sot 10% jetojnë me poshtë minimumit jetik, me më pak se $1 dita, ndërkohë që 14% të tjerë me zor arrin që të kalojnë ditën. Protesta do bëhet për ata naftëtarët që erdhën deri në Tiranë. Ju premtua jo thërimi e bukës, si kthyem mbrapsht në fjerë dhe sot u thonë shkoni kërkoni te zyra punës. Protesta do të bëhet për ato nëna e cilat nuk kanë mundësi që të paguajnë shkollën e fëmijëve të tyre, nuk kanë mundësi të sigurojnë librat. Protesta do të jetë për trinj që po u pritet edhe ëndra e fundit dhe po u thonë vetmja shpresë është ikësh nga Shqipëria. Pra këto janë arsyet e protestës për ditëshmëria që sot në Shqipëri është për shumë. Okej, një pyetje shtesë sepse bëratë premtimin e hapjes emisionit, pra praktikisht kemi shumë versione, duhet do mundohemi të shohim, se do ta shohim në 3D, pra në të gjitha planet. Pyetja ime është kjo, ju mendoni se kjo majorancë e kryesuar nga zoti Rama nuk do ta bëj këtë apo nuk di ta bëj këtë? Ju e bëni më mirë. Unë mendoj që tani zoti Rama bashkë me kabinetin e tij nuk është më duke qeverisur, është duke jetuar me frikën e përditshme sepse kur fillon të bën gabime, vetëm ajo që bën fillon përpiqesh se si ti mbulosh ato gabime dhe kështu bën akoma dhe më shumë gabime tjera. Dhe në këto ditë të frikës së tij qeverisëse nuk po ndodh më. Asnjë qeveri e majt, pse do t'i lënë naftëtarët rrugëve? Sepse nuk kjo është një qeveri që nuk ka përvon statusin minatorit dhe tjera tjera. Kjo është një qeveri që nuk mendon, dhe tani nuk ka nevojë t'i kthejmë mbrapsht historive se kush është puna e përditshme e qeverisë. Është si të zgjidhë hallet e vetes së saj, nuk di apo nuk do. Nuk di apo nuk do. As nuk di, as nuk do, sepse po të kishte njërin apo tjetrën, do kishte ndonjë lloj kombinimi, po thjesht nuk ka më edhe kohën të merret me shqiptarët se ka hallin si të zgjidhë problemet që po e gjejnë çdo ditë.